Blerina dhe Ada Shalari janë dy motra të cilave ju ka humbur shikimi që në fëmijëri, por jo energjia dhe këmbgulja për të marrë jetës më të mirën e saj. Ada është pianiste dhe muzikologe, ndërsa është çdo ditë e shoqëruar nga nëna e saj në gjithë shkallët e radio-televizionit shqiptar ku punon si redaktore muzikës. Kjo është një mazurk Chopin, në fakt unë e interpretoj në momentet e mia të frymëzimit e interpretoj her pas here si pjesë. E pëlqej shumë, Chopin është quajtur poeti pianos, kështu që unë e adhuroj goxha. Me një oratori për të patur zili për Adën nuk ka asgjë të pamundur. Me një pasion që është përtej normales, me dëshirën gjithmonë për të thyer barrierat dhe besoj që kemi arritur të thyejm deri në një far stadi dhe për t'i dhënë shoqërisë diçka, nëse ti ofron diçka shoqërisë, natyrisht që dhe shoqëria merr nga optimizmi jo dhe ka se çfarë të mësoj nga ajo që ti jep. Blerina është vajza e madhe e familjes Shalari, këngëtare, kompozitore, pianiste, studiuese dhe poete, e cila çdo mëngjes shoqërohet nga babai i saj për në Institutin Albanologjisë aty dhe ku punon. Çdo punë ka specifikat e veta, po duke patur parasysh që unë kam edhe një problem që më kushtëzon në disa gjëra, është pak e vështirë, por nuk është e pamundur. Duhet ta duash kulturën e vendit tënd, duhet të kesh një lloj idealizmi pak që shkon përtej ditëve që jetojmë. Blerina është mjaft e njohur për publikun, që nga pjesëmarrjet e saj në festivalet e këngës e deri në koncertet recitale, siç ishte së fundmi Homeriada, ku krijimet e saj u interpretuan nga artistët e teatrit operas me pjesëmarrjen e aktorit më njohur Dritan Boriçi. 15 artistë ti nënshtrohen në kuptimin më të bukur të kësaj fjale, ti nënshtrohen veprave që ti ke krijuar. Ti nënshtrohen veprave të një artisti i cili jetën po dhe artin nuk e bën si gjithë të tjerët. E bën më me tepër mundim dhe të vinë pa kurfar paragjykimi vetëm e vetëm me motivin shpirtëror që kjo del diçka e bukur. Por pas Homeriadës së Blerinës shien orë të tëra pune dhe sakrifica, veçanërisht për hedhjen e qindra materialeve në pentagram dhe letër përmes një programi teknologjie dedikuar personave të cilët kanë humbur shikimin. Në këtë dhomë të vogël, çdo ditë motrat Shalari projektojnë idetë dhe pasionin për artin, ku pianon e shohin si pasurinë më të madhe të tyre. Kufizimi i lirisë për shkak të shikimit nuk e pengon as pak Adën dhe Blerinën për të komunikuar, naviguar ose për të qenë pjesë e trendeve të kohës. Motrat muzikante e kanë gjetur tashmë sekretin e të jetuarit në paqe. Ato prej kohësh kanë vendosur ta shohin botën përmes zërit të bukur të artit.